Mirë dita dashur miq, mirë se erdhët në emisionin Shqiptar në Botë. Përshëndetje të dashur basketbetar, mirë se erdhët në emisionin Shqiptarët në Botë dhe në Xhungla Xhiar. Atëherë, le të vazhdojmë programin ton. Gjatë javës që kaloi, zoti ministër Venizelos, pra ministri i jashtëm grek, pati një takim me homologun e tij, zoti Bushati në Shqipëri, për çështjen e toponimeve. Aty ku menduam se gjetën gjuhën e përbashkët, me thënë, problemi mori një rrugë, rrugën e dur, nuk po shkojmë asin rezultat. S'kemi asin përgjigje. Asin media nuk po flet më, se çfarë pëndodhi. Nuk e di Kosta, këtë gjuar gjithi, sepse unë akoma jo. Është mëse e vërtet, që ka komente shumë pozitive nga të dy palët, teorikisht i kemi zgjidhur të gjitha, praktikisht asgjë. Emigrantët vazhdojnë të kenë po të njëti problem me toponimet. Shpresojmë dhe urojmë që të zgjidhet së shpejti. Dhe të zgjidhet praktikisht, jo vetëm teorikisht. Le të vazhdojmë këtë program me protagonistët në emigracion, me gjeneratën e dytë. Sepse gjenerata e dytë e emigrantëve shqiptarë në Greqi është tashmë pjesë dinjitoze e këtij shteti. Ky brez në vetvete mbar 2 dhe. Këta të rinj dhe të reja janë lindur dhe rritur në Greqi, por janë dhe shqiptarë. Ne shkuam, i takuam dhe intervistuam ata. Pavarësisht vështirësive që ato kalojnë, vështirësi këto ekonomike dhe sociale, ne shohim një dashuri dhe një optimizëm për një të ardhme më të mirë. Ju lutem le të ndjekim. Έχουμε λοιπόν εδώ την Άρτεμις, η οποία δεν μπορεί να εκφραστεί πάρα πολύ καλά στα αλβανικά, οπότε θα απαντάει σε ερωτήσεις μας στα ελληνικά. Τι σπουδάζεις και πώς βλέπεις τα πράγματα? Σπουδάζω Δημόσια Υγεία στο ΤΕΙ Αθήνας και κάποια στιγμή ελπίζω όταν με το καλό πάρω το πτυχίο μου να πάω για ένα μεταπτυχιακό στο εξωτερικό φυσικά, γιατί εδώ λίγο το μέλλον είναι δυσίων, οπότε οι προοπτικές μου κλείνουν. Το λες αυτό λόγω οικονομικής κρίσης? Κυρίως γι' αυτό, αλλά και η σχολή μου πιστεύω έχει περισσότερο μέλλον και στο εξωτερικό. Ας πούμε, θα μπορούσα στο εξωτερικό να γίνω απόφοιτη πλέον και διευθύντρια σε νοσοκομείο. Εδώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό ακόμη. Έχεις πάρει την ελληνική ηθαγένεια? Όχι, μετά από 18 σχεδόν χρόνια εδώ πέρα, όχι. Και έχω πάει νηπιαγωγείο, δημοτικό, τα πάντα εδώ πέρα. Φοιτώ σε δημόσιο πανεπιστήμιο και ακόμα τίποτα. Έχεις κάνει τις ανάλογες προσπάθειες, θέλω να πω, έχεις κινήσει τις διαδικασίες που χρειάζονται ή απλά δεν έχεις ασχοληθεί εσύ με αυτό το θέμα? Έχω ενημερωθεί, αλλά οι απαντήσεις που παίρνω δεν με καλύπτουν, οπότε είτε προσπαθήσω είτε όχι είναι σχεδόν το ίδιο, διότι η αδελφή μου έχει προσπαθήσει, αλλά μετά από 3 χρόνια σχεδόν δεν έχει γίνει τίποτα. Και πόσα χρόνια είπες ότι είσαι εδώ? Από τα 2 μου και κοντεύω τα 20. Μια ζωή, δηλαδή όσο είσαι τώρα. Και τι σκέφτεσαι να κάνεις στο μέλλον? Θα ήθελες κάποια στιγμή να επιστρέψεις στην Αλβανία, αν έβλεπες ότι εδώ τα πράγματα δεν πάνε καλά, δηλαδή χειροτερέψουν? Να σου πω την αλήθεια, αν με ρωτούσες πέρσι το καλοκαίρι θα σου έλεγα όχι, αλλά επειδή πέρασα πολύ ωραία φέτος τα Χριστούγεννα στα Τίρανα και είδα μια διαφορετική ζωή που ούτε εδώ την έχω δει, ίσως και να σκεφτόμουν, αλλά ελάχιστες πιθανότητες. Αλλά αγαπάς την Ελλάδα και όπως και να έχει δεν σου είναι εύκολο, φαντάζομαι, να φύγεις, θέλω να πω. Θέλω να πω, όλη η ζωή σου είναι εδώ. Καθόλου. Είναι μια ξεχωριστή χώρα η Ελλάδα, με τα πλήν και τα κατά της, αλλά εδώ έχω μεγαλώσει αυτή την... Την νιώθω σαν πατρίδα μου, την έχω αγαπήσει πολύ την Ελλάδα. Είναι δεύτερη πατρίδα σου λοιπόν. Ακριβώς αυτό. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Unë kam emrin Lori. Lori. Nga je Lori? Jam me origjinë Vlora. Na Vlora, shumë e bukur Vlora, kam vajtur shumë herë dhe unë Vlora jam. Lori, studion këtu në Greqi? Po, jam në kolegjin e Athinës, në BCA, dhe jam në përmarin tregtare studioj. Jam në vit të dytë, po vetëm në vit të tretë. Si janë marrëdhëniet e tua me gjuhën shqipe dhe me Shqipërinë? Si duket, nuk e flas shumë shqipe, se jam këtu që 4 vjeçë, jam 17-19 vjet në Greqi. Kur isha më e vogël, veja më shpesh në Shqipëri. Tani sa në mosha 15 edhe më shumë, domethënë duke rritur, nuk paraveja shumë, një zorë në 2 vjet, zorë në vit edhe shumë rrallë.
Tani kam 2 vjet që më pëlqen të vete, se kam pushurira, gjyshin, gjyshen, edhe vete, kur kam mundësi. Po, nuk do të jetosh, do me thënë, për gjithmonë atje. Do me thënë, këtu do të jetosh. Shiko, jeta ime është këtu, shkollat, gjitha janë këtu. Nuk jam rritur atje që mund të them që të kthehem në Shqipëri. Se Shqipëria, si do që të jetë, ka... është ndryshe në Greqia, nuk kemi mësuar neve të jem atje. Tani nuk e di në një të ardhme si do vim punët edhe gjërat, edhe mund të kthehem. Po, po, ktheva doria në Tiranë, vetëm. Po, kthesh. Mirë që e do Greqin dhe unë e dua se këtu jam lindur, këtu jam rritur, po... ke marrë pasaport greke? Sa për pasaportën, do me thënë, jo nuk e kemi marrë akoma, se nuk e di, janë ligjet kështu të tila në Greqi, do me thënë, unë kam kushuri në gjithë vënë, në Angli, në Gjermani, në Itali dhe në Amerikë. Edhe janë, do me thënë, sa vajtën, 5 vitet e para, 6, e kishin marrë pasaportën, të gjithë. Edhe në dhe këtu jemi 17 vjetë edhe akoma nuk e kemi marrë pasaportën. Është shteti tillë që nuk e di çfarë do bëhet. Jashtë po të isha do jepni, këtu nuk e marrim dot. Ke menduar në njerë që të ikësh në Greqia, do me thënë, për një të ardhme më të mirë, në një vënd tjetër, në shtet tjetër, në një shtet që do të japi pasaport, do me thënë. Shiko, në fakt e kam menduar shumë herë që kur bëra 18 vjeç dhe dola në punë, në shkollë dhe pas të thyesh jeta më shumë, dua të iki, po që duhet të kesh ose të jetë Shqipëria po fut në Evropë, ose Greqia po marrë pasaportën, po që duhet të iki për një të ardhme më të mirë, pa tjetër, se dhe Greqia është krizë dhe duhet për ca vita akoma. Emri Lori, faleminderit shumë. Gjasu. Gjasës. Pos jene të onoma su? Në lërë Maria. Γεια σου Μαρία. Ποια είναι Μαρία η γνώμη σου για τους μετανάστες? Οι μετανάστες σίγουρα αποτελούν μια μειοψηφία στη χώρα μας και δυστυχώς αντιμετωπίζουν τον ρατσισμό, ωστόσο εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα γιατί θεωρώ ότι όλοι είναι άνθρωποι και όλοι έχουν ενδιαφέρον και έχουν κάτι να σου πούνε και κάτι να σου δώσουν και σίγουρα όταν είναι από μια άλλη χώρα φέρνουν και έναν άλλο πολιτισμό που με ενδιαφέρει να το γνωρίσω. Έχεις φίλους μετανάστες? Έχω κάποιους φίλους μετανάστες. Η αλήθεια είναι ότι είναι κλειστοί συνήθως οι άνθρωποι που είναι από άλλες χώρες. Δεν είναι εύκολο να τους προσεγγίσεις. Φοβούνται ότι θα τους κατακρίνεις, ότι μπορεί να τους κοροϊδέψεις. Έχουν άλλη νοοτροπία. Αλλά προσπαθώ να είμαι open και να τους κάνω να νιώθουν άνετα και εκείνοι μαζί μου. Πιστεύεις ότι η δεύτερη γενιά μεταναστών, δηλαδή τα παιδιά στην ηλικία μας, ας πούμε, δεν πιστεύεις ότι το έχουν ξεπεράσει λιγάκι αυτό, ότι είναι πιο άνετα, γιατί έχουν μεγαλώσει εδώ, οι περισσότεροι έχουν γεννηθεί κιόλας εδώ. Θέλω να πω ότι αποτελούν πλέον κομμάτι της κοινωνίας αυτή. Σίγουρα τα νεότερα παιδιά δεν έχουν τη φοβία που έχουν οι γονείς, αλλά επειδή μεγαλώνουν μέσα αυτές τις οικογένειες, όσο να είναι, περνάνε κάποια μηνύματα οι οικογένειές τους και τους δημιουργούν κάποια κόμπλεξ, κάποια αποθυμένα. Δεν είναι εύκολο, παρόλο που μεγαλώνουν εδώ, να είναι απόλυτα ενωμένοι με τον ελληνικό λαό. Γιατί σίγουρα υπάρχει πάντα κάτι διαφορετικό. Ίσως στην ομιλία τους, στις συνήθειές τους, συνήθως είναι και από χαμηλότερες τάξεις οικονομικά και μπορεί να μην μπορούν να ακολουθήσουν παιδιά της μεσαίας τάξης ή της ανώτερης τάξης, γιατί οι τάξεις υπάρχουν δυστυχώς. Υπάρχουν, σωστό και αυτό. Πιστεύεις ότι αυτά τα παιδιά έχουν δικαίωμα να πάρουν την ελληνική ηθαγένεια? Εννοείται αυτό και δεν ξέρω για ποιο λόγο η γραφειοκρατία είναι τόσο προβληματική στην Ελλάδα και για κάτι αυτονόητο πρέπει να ταλαιπωρείσαι ή να έχεις κονέ ή να έχεις μέσο, όπως είναι σε όλους τους τομείς, όχι μόνο όσο αφορά την ηθαγένεια. Δυστυχώς δεν έχει φροντίσει το κράτος μας να παρέχει σε αυτά τα άτομα αυτά που δικαιούνται. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαρία. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Γεια σου, Κρίστη. Nga që vendi ishi prisje? Jam nga Librazhdi. Studion këtu në Athinë? Jo, nuk kam vazhduar studimet, shkollën e lartë, po kam bërë gjithë vitet shkollor këtu. Si janë marrëdhëniet e tua me gjuhën shqipe dhe me Shqipërinë? E viziton shpesh? Janë shumë të mira, se e gjithmonë kam qenë shumë patriote dhe më ka pëlqyer dhe gjua ime, po sidomos më pëlqen dhe vendi im. Më pëlqen të shkoj, ta vizitoj shpesh, se kam të gjithë njerëzit atje, e ndjem shumë. Kështu që ke dhe mallë për ata atje? Po po, normalisht, sigurisht, më pëlqen shumë dhe mezi presa erë që të shkoj për pushimet e verës ose të dimrit, varet.
Andihesh e sigurt për të ardhmen tënde këtu në Greqi? Shpresoj për diçka më të mirë, që çdo gjë mund të rregullohet, që mund të vazhdojmë akoma më mirë, mund të rregullohet çdo lloj situate. Kemi akoma goxha. Rëndësi ka të duash. Ti merresh me ndonjë punë? Punon? Mua tani më është dhënë rasti për punë, edhe shpresoj që t'ja arrij mbarë. Këtu në Athinë apo në vend tjetër? Jo, do iki në një ishull të Athinës, e si doj që tjetë atje është ekonomia akoma më mirë, jam dhere, janë rastet akoma më të mirë. Po ngrihen një mëngjes dhe dëgjoje për shembull në televizor ose në shikoje në internet ose dëgjoje nuk e di dhe unë në radio që qeveria greke vendos që të gjithë emigrantët shqiptar dhe ti bashk të ktheheni në brapsht në Shqipëri. Si do reagoje? Do të thënë si do ndihesh ti? Do mërzitesha, sepse kam një jetë këtu, jam rritur këtu, kam shoqërinë, kam të gjithë njerëzit këtu, ka zhvashduar, është kompletuar gjithë jeta ime këtu. Por dhe atje është vendi im. Atje jam lindur, atje kam njerëzit e mi. Normalisht që edhe atje do përshtatesha dot. Po dihet që do ndihesha sikur më përzejnë në një grup nga familja ime. Unë do ndihesha sikur më përzejnë në shtëpia ime, nuk e di, unë kështu e ndjej. Tani mund të jetë gjë shumë e rëndë kjo që them, po unë kështu e ndjej. Normalisht dhe unë në shtëpinë time kam krijuar këtu. Dihet kjo, shoqëria, jeta, të gjitha këto që kam kaluar këtu nuk harohen dot. Origjina shqiptare, por je e rritur këtu dhe tani do punosh këtu. Më thuaj, kë vend ke më fort për zemër? Do me thënë, kush është atë dheu ytë për ty? Sigurisht që atë dheu i më Shqipëria, nuk e diskutoj. Jam 100% shqiptare. Por ama në një pjesë e zemrës time është greke, kam jetuar këtu, kam krijuar shoqëri dhe familje mund të them, sepse janë njerëz shumë të afërt në gjithë këta. Pa diskutime që do më mungoj është një dilemë shumë e madhe, kjo të ri të vendosë që çfarë dua, Shqipërinë apo Greqinë, e si do jetë jeta këtu. Ama në e di që gjithmonë do diem shqiptare, por brënda meje do kem një jetë të re, një pjesë të madhe greke. Faleminderit shumë, Kristi. Ja ku jemi kthyer dashur teleshikues prapë në studion e emisionit Shqiptarët në Botë, pas reportajit që ju ndoqët me të rinë shqiptarë dhe grekë. Nuk e di, por mua më duk shumë e drejt kjo kauzë. Me gjitha të letë që ndrojmë në temën e të thuashtë emigrantëve, dhe ju parësue ju mbajmë këtu në këtë temë. Se dashur mi, zëri emigrantit do të thoja u dëgjua deri në parlamentin grek. Çfarë dua të them? Përfaqësues të emigrantëve të vendeve të ndryshme, sigurisht edhe përfaqësues nga Komiteti i Emigrantëve Shqiptar, ishin në një diskutim midis grupit të partisë greke Siriza, në kuadër të projekt ligjit të Ministrisë së Brendshme të Grekisë, Kodi i ri i emigracionit dhe integrimit social. Kosta Përmëtej. Po, Juli, emigrantët theksuan dhe njërë tjetër domosdoshmërinë dhe urgjencën që ky ligj të vijë sa më shpejt në parlament dhe emigrantët të fitojnë ato të drejta që ju takojnë. Janë me qindra fëmijë, të cilët janë lindur dhe rritur në Greqi dhe akoma nuk kanë marrë në shtetësinë greke. Nga ana e saj, partia Siriza e cila ftoi dhe këta emigrantë, ta përfaqësues të emigracionit në parlament, deklaroi që së shpejti ata do të sjellin një amendament të ri në parlament për në shtetësinë greke. Qeveria ka premtuar që pasi të kaloi kodi i emigracionit do të sjellë dhe jo një amendament të ri, një ligj për në shtetësinë. Pra, kemi në tryez një temë që është jetike për të gjithë emigrantët që jetojnë dhe punojnë në Greqi. Një temë tjetër po kaq etike, në këtë rast për emigrantët shqiptar, është çështja e sigurimeve shoqërore. A do të njihen këto sigurime shoqërore? A do të njihen këto vite pune që këta emigrantë kanë punuar në Greqi? A do të njohë shteti shqiptar dhe anasjelltas? Për të gjitha këto, ne kontaktuam ministrin e mirëqenies sociale dhe rinis, zotin Elion Veliaj. Ju lutem të ndihni. Përshëndetje dashur bashkëdhetar.
dhe miqtë të emisionit shqiptar në botë. Ekskluzivisht për ju, ne kemi ardhur të intervistojmë ministrin e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, i cili veprimtarinë e tij mbulon dhe fushën e emigracionit, zotin Erjon Veliaj. Përshëndetje zoti ministre. Përshëndetje, faleminderit. Zoti Veliaj, cili është mesazhi që ju do të përcjellni për gjithë emigrantët shqiptar që jetojnë në Greqi? Unë e di që këto janë momente shumë të vështira për Greqinë, edhe për çështjet ekonomike, po edhe për situatën politike atje me një ngritje të partive të ekstremit djathtë edhe një situatë që ndoshta nuk është situatë ideale për shumë emigrant, por sidomos për emigrantët shqiptar. Unë e di që për një periudhë 23 vjeçare Greqia ka qenë një ofertë më e mirë ekonomike se sa Shqipëria, edhe për çështjet e punësimit, edhe për çështjet të mirëqenies. Kështu që ne sigurisht jemi mirënjohës për faktin që Greqia është shtëpi për rreth 1 milion shqiptar, edhe fëmijët e tyre dhe shumë që kanë ngritur biznese, kanë ngritur familje. Kështu që asnjëherë nuk e harrojmë këtë fakt. Megjithatë, duke parë realitetin, duke parë situatën e krizës ekonomike, jemi gjithashtu shumë ndërgjeshëm që shumë emigrantë nuk e gjejnë më të ardhmen e tyre në Greqi dhe po kthehen për të ardhmen e tyre në Shqipëri. Disa prej tyre po sjellin kursimet e tyre, gjë që është e mirë për ekonominë shqiptare, po mbi gjitha shumë prej tyre po sjellin aftësitë që kanë mësuar, si ngrit një biznes, një zanat që kanë mësuar, një përvojë që kanë pasur, dhe unë besoj që Shqipëria vetëm të mira ka dhe nga emigrantët që kthehen. Dhe nuk bie dakord me ata që thonë kthimi i emigrantëve është një barrë. Sigurisht mund të ketë prej tyre që prej kushteve financiare hyn në skemën e ndihmës ekonomike dhe të asistencës ekonomike modeste që jep shteti shqiptar, por nuk pajtohem me ata që i konsiderojnë kthimin e emigrantëve një barrë. Unë e konsideroj kthimin e emigrantëve një aset. Shumë prej tyre kanë parë përvoja, si menaxhohet një ferm, si menaxhohet një restorant, si menaxhohet një biznes, që janë shumë të vlefshme për Shqipërinë që ndoshta s'i ka pasur përvoja të tilla. Kështu që në këtë sens, unë nuk e shoh si lajm të keq, përkundrazi e shoh si lajm të mirë kthimin e emigrantëve, edhe pse arsyet që e kanë detyruar kthimin nuk janë arsye të mira. Kështu që mesazhi im për emigrantët në Greqi në këtë situatë vështirë është kurajo, por gjithmonë Shqipëria duhet të konsiderohet një plan B për t'u kthyer. Edhe besoj që Shqipëria mund të jetë pak më modeste, por gjithmonë është shtëpia jone përbashkët, edhe kjo qeveri po mundohet shumë që të korrigjojë në një kohë rekord shumë prej gabimeve nga e kaluara, sistemin e taksave, ku të pasurit paguanin më pak edhe të varfrit paguanin më shumë, e kemi korrigjuar duke filluar nga muaji janar. Kështu që taksat në Shqipëri favorizojnë ata me të ardhurat mesatare dhe sigurisht ata që paguajnë pak më mirë të kontribuojnë më shumë. Kështu që mënyra e bërit biznes është bërë më lehtë, është bërë më lehtë të regjistrosh një biznes, është bërë më lehtë të kontaktosh zyrat e punës për stafin që duhet ose për të gjetur vetë një punë. Kështu që unë besoj ajo trauma e rikthimit edhe ripërshtatjes është bërë shumë e lehtë me qeverinë e re. Ndaj, për ata që kanë vendosur të kthehen në Shqipëri, ju themi mirë se të vinë. A ka negociata me palën greke për sigurimet shoqërore në mënyrë që emigrantët mos të humbin vitet e tyre të punës? Ne kemi pasur një situatë jo të lehtë në negociatat me Bashkimin Evropian për çështjen e sigurimeve shoqërore. Duhet të them që në 8 vjet të qeverisë kaluar nuk kemi pasur asnjë marrëveshje me asnjë shtet tjetër. Pra në 8 vjet ne kemi xhiruar bosh në çështjet të sigurimeve shoqërore. Dua që të shpjegoj për qytetarët që kur je vendantar i Bashkimit Evropian, automatikisht sigurimet e tua shoqërore njihen në secilin prej anëtarëve. Problemi është që kur nuk je një vendantar, atëherë duhet që në mënyrë bilaterale me secilin vend lidhesh marrëveshje. Kjo do thotë që derisa Shqipëria të bëhet një vendantar, ne duhet i lidhim këto marrëveshje me të 28 vendet veç e veç, për duhet të bëjmë 28 pal negociata. Ky është dimensioni i parë, pra që jemi detyruar të bëjmë gjithë këtë përpjekje bilaterale 28 herë. Së dyti, negociatat ecin më shpejt në vende që janë mirë nga gjendja ekonomike. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që një vend që nuk është prekur nga recesioni, nuk e ka fare problem, që kontributet që fundja veti kanë fituar qytetarët prej punës në Belgjikë, në Luksemburg, në Hungari, në Gjermani, ti marrin me vete sepse janë në fund fundit paratë tyre në sistem. Kështu që ne kemi pasur një gatishmëri shumë të madhe për negociatat dhe kemi mbyllur që në 150 ditë të para negociatat me Belgjikën, me Luksemburgun, me Hungarinë i mbyllim këtë javë.
Dhe ajo që duam të bëjmë është të përdorim gjithë këto negociata që kemi mbyllur për t'i thënë Greqisë, shiko, vendet e tjera të Bashkimit Evropian janë bërë pjesë e kësaj marrëveshje. Duhet bëni dhe ju. Sigurisht ne nuk jemi naiv. Ne kuptojmë që Greqia po kalon një situatë vështirë financiare dhe ne kuptojmë që lidhja një marrëveshje për sigurimin shoqëror nën kupton mundësinë që shqiptarët të tërheqin sigurimin shoqëror nga Greqia dhe të sjellin në Shqipëri. Por Greqia duhet të kuptojë që këto janë parat e shqiptarëve, janë sigurimet e tyre shoqërore. Kështu që në këtë sens janë të drejta të fituara individuale. Deri në këtë moment ne nuk kemi avancuar dhe nuk kemi pasur një përgjigje nga pala greke. Megjithatë, ne do të insistojmë gjithmonë edhe të ripërsërisim kërkesën tonë për të filluar këto negociata. Në momentin që negociatat fillojnë, nga ana shqiptare ne kemi një predispozicion maksimal që negociatat i zhvillojmë në kohë rekord, ashtu siç kemi bërë me vendet e tjera. Po, siç është ajo shpreha, duhet dy veta për të kërcyer tango, dhe ne jemi ende duke pritur që Greqia ta pranojë këtë ftesë për këtë negociatë dhe për këtë tango të sigurimeve shoqërore. Mund të presim ndryshime në kodin zgjedhor ku emigrantët kanë mundësinë të votojnë në ambasadat shqiptare të vendeve ku ata jetojnë? Do të ishte një ndihmë e madhe për ta. Në fakt duam që në zgjedhjet e tjera ne ta bëjmë ndryshimin e kodit zgjedhor, kështu që një nga temat që do diskutohet kur të krijohet komisioni zgjedhor për zgjedhjet e tjera të përgjithshme, pra parlamentare, duke qenë se ato mund të menaxhojnë votimin e emigrantëve, kurse bashkitë dhe komunat janë pak më të shumta dhe është logjistikisht një operacion më i vështirë për dikë që spaguan taksa lokale. Kështu që kjo vlen vetëm për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Dhe plani ynë është që në komisionin e reformës zgjedhore që të bëhet për zgjedhjet e tjera, një nga pikat kryesore të jetë çështja e votës së emigrantëve. Çështja e metodologjisë pastaj ne jemi të hapur ta diskutojmë dhe me opozitën. Mund të jetë votimi nëpërmjet ambasadave. Ndërkohë që jemi të ndërgjeshëm që ka shumë shqiptar fjalë vjen në Larisa ose në Ishujt ku nuk ka një ambasadë. Kështu që ne jemi shumë të hapur gjithashtu për votimin nëpërmjet postës. Nëse do të kemi një marrëveshje me opozitën, ne jemi shumë inkurajuese të votimit nëpërmjet internetit. Sot jetojmë në një kohë moderne ku teknologjia ka arritur ta zgjidhë këtë çështje. Kështu që në këtë sens kemi si metodologji më shumë se tre propozime, pra ambasadat, posta ose interneti. Po patjetër në zgjedhjet e tjera, kjo është një nga pikat e reformës zgjedhore që duam të bëjmë. Është diçka që e kemi premtuar, por mbi të gjitha është diçka që i ka ardhur koha. Nuk mund të thuash që Shqipëria 23 vjet është mbajtur nga emigrantët edhe nga dërgesat e emigrantëve dhe ti thuash tyre njerëzve faleminderit për që jeni aksioner ekonomik, por nuk jeni aksioner politik. Ai që është aksioner ekonomik duhet të jetë aksioner politik dhe unë besoj që do arrim gjejmë konsensus edhe tek opozita për të bërë një hap të durë edhe një marrëveshje historike për emigrantët. A do të shohim ndonjë deputet në zgjedhjet e ardhshme parlamentare nga emigrantët? Ne besojmë që hapi i parë i kuotave për emigrantët është vota emigrantëve. Unë besoj që nëse bëjmë votën e emigrantëve, nuk kemi nevojë ta bëjmë këtë kërkesë, a thua se politika shqiptare po u bën në një nder. Atëherë do jetë në interes të politikës shqiptare dhe çdo partie, pra në momentin që është legalizuar vota emigrantëve, do jetë në interesin e çdo partie të ketë deputet në të ketë kandidat për deputet në emigracion. Kështu që në këtë sens partitë e kanë në interesin e tyre që për të vjel votën e emigrantëve të kenë dhe kandidat të emigrantëve nga këto vende, kryesisht Greqia dhe Italia, të jemi të qartë që janë vendet që përfaqësojnë më shumë popullsinë tonë në emigracion. Kështu që në këtë sens unë shikoj përfaqësimin e deputetëve nga emigracioni të lidhur ngushtësisht me drejtën e emigrantëve për të votuar, sepse do të kthehet një bisedë brenda çdo partie, jam i sigurt brenda Partisë Socialiste, për të thënë tani që kemi lejuar votën e emigrantëve, tani na duan kandidatët më të mirë të emigracionit që këto vota ti materializojnë në kontribut për Partinë Socialiste. Kështu që në këtë sens ne duhet ndjekim shembullin e mirë që u vendos nga Partia Socialiste në këto zgjedhje, duke promovuar si kandidat disa faktorë të rëndësishëm të emigracionit për të kaluar në zgjedhjet e tjera ku kandidatët që përfaqësojnë emigracionin votohen nga vetë emigracioni nëpërmjet drejtës së votës së emigrantëve. Ju falenderoj zotë ministre dhe ju uroj sukses në punën tuaj. Edhe unë ju falenderoj shumë për vizitën. Një përshëndetje të gjithë emigrantëve në Greqi. Ky është një vit ku ne duhet të bëjmë edhe disa ndryshime të tjera. Jemi në një fazë planifikimi me televizionin publik shqiptar që të bëjmë të anasjelltën asaj që po bëni ju. Pra ju po bëni një emision për emigrantët në Greqi, ne duam të bëjmë një emision për emigrantët
në Shqipëri, ku të mësohet gjuha shqipe, ku të mësohet letërsia shqipe, ku të mësohet historia shqipe, nga televizorin publik shqiptar, sepse besojmë që televizorin publik shqiptar dhe shteti shqiptar duhet i bashkohet atyre 10 mësuesve vullnetar që janë duke bërë këtë gjë në komunitet, sepse gjykoj që televizorin publik shqiptar mbahet me taksat edhe të emigrantëve. Kjo do thotë që një pjesë të programacionit vet dhe nesër edhe një nga kanalet e veta ta dedikoj për çështjet e emigrantëve, por kryesisht arsimit të fëmijëve. Kështu që besoj do të kemi mundësi edhe herë tjera gjatë vitit për të folur për këto nisma të re dhe ju uroj shumë sukses edhe ju edhe Web TV-s Xhungla.gr. Faleminderit zot ministër. Atëherë ja ku jemi kthyer sërish të dashur miq në studion e emisionit ton Shqiptar në Botë. Dhe këtu gjej rastin të falenderoj edhe njëherë zotin ministër për intervistën që ai dha emisionit ton. Ju falenderojmë zoti ministër. Edhe njëherë ju faleminderit. Dhe tani do doja juli të ndryshonim pak klimën. Do me thënë, ke ndërmend në auditorish diku? Po, kam shumë dëshirë të udhtojmë së bashku me teleshikuesit tanë në notat e mrekullueshme të muzikës, të qetësojmë pak. Aty ku njeriu gjen shpirtin e vet, paqen. Okej, jam plotësisht dakord. Mëshëm dakord. A mund ta zgjedh këtë muzikë ose këngë në preferencën time? Është një nga virtytet e shqiptarëve të dashur miq, që zgjedhjen e parë ta bëjnë gjithmonë zonjat. Dakord. Atëherë, po e zgjedh muzikën, më vjen ndërmend tani, nuk e di, do doja, domethënë të dëgjoja tingujt e valles greke Sirtaqi. Valles e famshme greke. Zorbas. Sirtaqi. Le të shkojmë ta ndjekim dashur miq. Teach me to dance. Will you? Dance? Did you say dance? Come on, my boy. Together. Let's go. Up. Again. Up. Much to tell you. I never loved a man more than you. Hop. Hey, boys, did you ever see a more splendiferous crash? Hey, you laugh! You're so they all right! Especially the monks! The third time was the best! Nothing left! Hey! Thank you.
4, dashur teleshikues, ja ku jemi këtu në studion e emisionit shqiptar në botë me të ftuarin ton zotin Ardian Xhemali, i cili është biznesmen, një supermarket ndërtimesh këtu në Greqi, i cili do të na flasë për krizën aktuale, sigurisht dhe efekti i saj në biznesin e tij, jo vetëm të tij, por gjithë shqiptarëve dhe bizneset greke, pse jo, mos flasim. Përshëndetje Ardian. Mirëserdha. Përshëndetje, mirë se jeta. Dhe urime për emisionin tuaj. Faleminderit. Mirë se erdhe Ardian në Shqiptarët në Botë, në Xhunglet Zjarr. Është kënaqësi shumë e madhe që ju kemi në studio, sepse jeni emigrant dhe biznesmen. Mirë se jeta. Dhe ju falenderoj për ftesën që më bët në emisionin tuaj dhe ju uroj suksese të mëtejshme. Faleminderit. Është më të vërtet një emision që ju mungon vërtet shqiptarëve mbas 23 vjetësh për herë të parë po bëhet në Greqi. Suksese të mëtejshme. Faleminderit. Shumë faleminderit. Ardian, para shumë vitesh ti ke ngritur biznesin tënd këtu në Greqi. Nuk ka qenë lehtë. Keni qenë një njeri guximshëm, keni arritur, keni kryuar një biznes shumë të suksesshëm. Dhe pyetja që duhet ju bëj ka të lidhje me biznesin tuaj sot. Dim se në kohë krize, gjëja parë që ndodh është të kurja tregut, rënja e fuqisë blerëse. Automatikisht kemi dhe një ndrydhje të bizneseve. Në rastin tuaj, sa e kemi ndjerë ju si biznesmen në biznesin tuaj këtë krizë ekonomike? E parë njërë, si gjithë emigrantë shqiptarë në Greqi, edhe për mua ka qenë shumë e vështirë. Unë kam marrë në Greqi në vitet 1991-1992, aty sa po kisha mbaruar gjimnazin, dhe isha në, kisha filluar vitin e parë për ekonomik në Tiranë. Pas ande u shkëputa dhe erra në Greqi. Si kurse edhe ndoshta një pjesë e mirë e emigrantëve, për mua isha shumë e vështirë sepse unë nuk dija as gjunë greke. Më këtu e fillova çdo gjë nga e para. As gjunë, as punën, isha dolara nga bankat e Shkodrës, nuk isha marrë ndonjëherë me punë. Kështu që këtu ishte një bank oprov, një fillim i vështirë për mua. Megjithatë, si dhe gjithë shumë shok edhe të tjerë, u ambientuam me gjunë, me nga darë filluam u futëm në të rrjedhën e ngjarit të jetës greke. Pas atëtaj filluam të pëshim me dokumenta, ku në fillim ishte shumë vështirë ardhja jonë e gjithë emigrantëve. Dhe në pasi në kompletuam me dokumenta, filluam të hapim dhe gjithë si kurse dhe shumë shqiptarë, si puna ime, bizneset e tyre. Unë, po që dojë që të meresha me ndërtim. Për herë të parë kam punuar në për firma ndërtimit të cilët aty kam qenë thjesht si punëtor thjesht, por aty mësova shumë gjëra dhe ndoshta që aty fillova të krijoj atë përpunën të biznesit, atë hapin e parë, idetë që mora nga këtë punë, për hapin e biznesit tim. Në vitet 98 kam hapur për herë të parë një firmë ndërtimi në Greqi dhe aty fillova të merresha me ndërtime, do të thonë që të punoja vetë i shkëputur nga kushdo. Për herë të parë, normalë ishin diçka të reja, gjëra të vështira, por megjithatë ja arritëm qëllimit. Eci puna eci shumë mirë deri në vitet 2007-2008 që filloi edhe kriza. Në lindjen e krizës. Unë kryesisht jam marrë me ndërtime si pallate, vila, ose me punë të ndryshme shtetërore, me këto të polemiki arporis, me të flotës në detare luftarake, me disa punë të tjerë. Kjo ishte ajo fillimi dhe ndoshta që më bëri që edhe unë të eci pak biznesi im. Këtu kisha pjesën e madhe që e punoj se që kisha ishi bëthuaj se në fillim kisha të përzijar grek, shqiptar edhe pakica tjera. Pas taj fillova të mbirja vetë në shqiptar, sepse ndoshta shqiptar du bë më prefekt në punë. Sërë, por në kohën që përkallim tani, sa e keni ndirës, kjo është dhe pyte, sa e keni ndirës si biznes? Kriza ka rënë shumë, ka dhe mund ka është ndikuar shumë në biznes, sidomos në ndërtim. Kjo kapi, pika kyqe e këti kraj krize është më shumë ndërtimi. Do shta 7% e bizneseve të tjera varen nga ndërtimi.
Do në qëse do të filloj, për shumë do të eci pak ndërtimi, atër do të filloj që dhe nga të gjitha fusha tje do të ketë një gritje të lëvizje. Do kuptojmë dhe lëvizje në tregut, po. Po. Atër, Adian, unë kam pyetje. E shikoni me interes një lëvizje rokad në Shqipëri, që do të thotë, duke ditur se kostu e krau të punës e shumë e lirë, a e me ndoni dhe me thënë të qoni këtë biznes atje? Unë kam vite që kam qënë në Shqipëri. Kam që nga vitin 99 kam hapur në Shqipëri. Aty merem vetëm me tregti. Kam marë përfaqësinë një firme greke për Shqipërin, a quhet Karmiko, ose thjesht dy vitet e fundit është blerë nga një kompani austriake, Thrakon. Aty merem me materiale rreth ndërtimi, me bojra, me ngjitsa, me materiale ndërtimi, me pjesë që i kanë të bëjmë vetëm me ndërtimin. Por, unë pyetja ime është kjo, e kuptohet e pjesën, dhe me thënë qëfar nevojit e të element, dhe me thënë që kanë lidi me ndërtimin, por, dhe thëshe, kompanin që keni këtu, dhe me thënë që të ndërtoni nga fillimi. Dhe njëtin profil. Dhe me thënë, i fiksi njëti profil, dhe me thënë. Kam ndërmënd që të filloj. Osh në planet tuaj, dhe me thënë të alme. E kam bles shumë shpejt, mund të hapë dhe degën time në tiranë. Këto momente ju lindi kjo ideja, apo egzistonte edhe pak më përpara se të ndodhte? Në fakt, e vërteta është që unë kisha dëshirë ta bëja këtë para viteve, domethënë në vitin 2008-2009. A, pa të parë jemi atë. U shkëputa pako në Tiranë, edhe mendova që ta hapja këtë. Mi po aty ishte pak vështirë. Tereni. Për mua, edhe... Të tonë e vështirë. Vështirë... Të të them, e para njërë mundoja të gjeja vënde për ndërtim Tiranë. O mundova gati një 6 muaj Tiranë. Mi po, pjesa me madhe atyre që gjeja ishin me probleme. Edhe unë nuk kisha, nuk doja të rezikoja. Edhe nuk mu dha në një rast që të gjeja dikë qka që të mund të... Pse pikërisht Tirana për shumë dhe zona tjera për shumë turistike? Sepse unë aty e kisha nga që... E kisha dhe biznesin, një biznes që kam hapur i kam në Tiranë, që që mendoj atë ishë gjithë në Tiranë. Paka shumë si që ndër Tirana. Një rol shumë të rëndësishëm në funksionimin e një ekonomie luajnë dhe bankat. Konkretisht të në Greqi, a keni ju si biznes mbështetje? Kërte mbështetje, a lëvrojnë kredi nga këto banka? Është e vërtet që banka luan një rol kryesor në bizneset. Për biznesin tim, personalisht, unë nuk kam ndoj një direkt si firme që kam. Unë atë thjesht e kam pasë thjesht si ndihmes për pagesat që kam që bëj, edhe thjesht një depozituse. Kurse për klientët që kam, normale që ishte një gjë vërtet shumë mirë. Ndo është avështirësia dënjive të kredive, po arrin që kjo kriz të thello edhe mëtej. Se në rrasë do t'je përshin kredi, ndoshta që dhe njerëzit kanë nevojë dhe për ndërtim. Që i do t'ishte me letë dhe ndoshta do të filloj dhe të rrimë këmbëj pak ekonomia greke. Që kjo është rol kryesor luajnë bankat pa tjetër në dhe në kredive. Pyetja që kam unë është kjo. Krize e sotme, me themi se është kriz financiare, dhe sigurisht që është kriz financiare, pa dushim. Por a mund të themi se është edhe një kriz psikologjike, duke ditur se janë prekur, sigurisht dhe me thënë dhe shqetsuar dhe jeta private e njerëzve. A që e të kënjë një kriz dhe psikologjike? Është vërtet, unë mendoj se kjo është vërtet një kriz psikologjike. Me gjithë se jo një pjesë e madhe e popullsis që jetojnë në Greqi, Grek, apo dhe pakicat tjera emigrant që janë këtu, kanë vështirësi në gana ekonomike, në pagesa dhe në kështu. Mi po një pjesë e madhe, normali që kanë gjendje dhe ata friksojnë të hidhen, të ndërtojnë, apo të apin bizneset të re. Që që është dhe nga nga psikologike dhe mendojnë se qa do të vetë nesër. Që që ndoshta nga jo i të kurë për të hedhur në bizneset të reja, apo në ndërtime. Nëse? Nëse e vërtet. Ardian, në rastin tuaj,
keni ardhur si emigrant, keni bërë një biznes, tani po jetoni një moment jo të mirë, por në një jetin kohë keni po vazhdoni siç na thatë profilin tuaj në Shqipëri. Kjo krizë si mund të përballohet nga biznesmenët shqiptar? Çfarë do të sugjeronit? E para njëherë unë flas për veten time që doshta për të përballuar doshta dhe krizën, kem menduar që ose kam gati një vit që ne jemi hedhur sytë të jashtë Greqisë. Kam filluar bashkëpunimi me një miku tim në Rusi dhe kem filluar një biznes në Rusi bashkë me një shokun tim të ngushtë, Ari Stefa, cilin bashkë kem filluar këtë aktivitet. Dhe prej andaj mundojmë të sjellim investues rus, të cilët duan të ndërtojnë vila në Greqi apo duan të momentalisht kemi një që mendohet të marrë një hotel. Kështu që mundojmë të bëjmë një punë të vish për të dalë nga kjo gjendje krize që është momentalisht Greqia. Për mendimin nga që ne kemi pasur njohje dhe miq me kapjet në disa rus, e filluam andaj. Kështu që ma do mendja që do të thosha që edhe për gjithë emigrantët shqiptarë të cilët janë biznesmen, duhet të hedhin sytë ndoshta edhe jashtë Greqisë, mos të ngulemi pas Greqisë. Një lëvizje ke Juli, do të thoja me goxha intuit nga biznesmenët shqiptarë të cilët nuk presin me nuk dorëzohen përballë krizës dhe shikojnë për rastet e reja. Vërtet inkurajuese për të lobuar dhe të kesh domethënë guxim jashtë dhe sidomos flasim me për të filluar diçka nga e para. Diçka nga e para, por duke raste konkret ju për shumë, duke ditur për shumë po loboni me thuash me rusët, duke ditur që janë një potencë në ekonomi. Tregun këto momente. Është vërtet inkurajuese. Atëherë Ardian, ne ju falenderojmë dhe ju urojmë që biznesi juaj të jetë aktiv dhe sërish një zhvillim të shpejtë e të fortë. Faleminderit dhe unë për ftesën që më bën në emisionin tuaj dhe ju uroj suksese. Ju faleminderit dhe suksese të ndëshme në biznesin tuaj. Faleminderit. Ja ku jemi përsëri bashkë të dashur miq. Atëherë Kosta, çfarë thotë emisionin tani? Programin. Tani çfarë kemi përgatitur? Kemi marrë një intervistë ekskluzive nga aktoria e mirënjohur e humorit shqiptar zonja Rita Lati. Ekskluzivisht në shqiptarët në botë dhe ekskluzivisht për emigrantët shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë. Dhe ta ndjekim. Të dashur miq të emisionit ton Shqiptarët në botë, kemi ardhur këtu për të intervistuar aktoren e mirënjohur të humorit shqiptar zonja Rita Lati. Përshëndetje zonja Rita. Përshëndetje dashur, kënaqësi për mua. Zonja Rita, a mund na thoni se si e nisët jetën tuaj artistike? Shumë fëmijë ëndrojnë që të vegjël që të bëhen artist, ashtu siç kam ëndruar edhe unë. Mirpo gjithçka fal prindërve të mi, normal edhe talentit nuk bëhet fjalë, po ishin ata që ishin shtysa kryesore që në fëmirin time, duke i dhënë prioritet dhe rëndësi shumë të madhe këngës. Unë në fëmirin time kam kënduar shumë dhe e kam nisur si për këngë, e kam thënë gjithmonë. E kam nisur si për të kënduar fillesat e mia, pra të kam konkuruar, erdha në Tiranë, fitova në Vlorë, erdha në Tiranë, diçka ndodhi dhe për kanto ku doja të shkoja nuk mundja, nuk ishte emri im. Edhe emri im ishte në shkollën e kulturës, ishte një shkollë teatri që nuk ekziston më, regjisor masovik edhe baza ishte mjeshtria aktorit dhe fjalë artistike. Dhe kjo më pëlqeu. Unë dia të recitoja, dia të këndoja, të regoja pralla bukur, doja vëmëndjen e të gjithëve, e tërhiqja vëmëndjen e të gjithëve, se të bësh artist do të kesh qik caj gjëra, super, që ti kesh të lindura, të brëndshme. Edhe kjo ishte ajo, do me thënë që hapi rrugën, të filloja këtë shkollë, mbarova aty, shkëllqyshëm, mund të me gojnë plot, direkt konkurova për dramaturgji që quaj atëherë, mbarova dramaturgjin. Dhe në Vlorë, me parodistat e Vlorës, ku me shumë dëshirë vajta vetë, sepse në atë kohë të gjithë që dilin nga Akademia Arteve donin të shkonin në teatro, kurse unë jo, doja të shkoja të këndoja me parodistat e Vlorës, duke qënë, sepse prioriteti im ka qënë kënga.
Pika juaj e fortë është parodia. Ç'më të na thuash? Për mendimin tim, një aktor i humorit, mendoj që prioritet duhet të ketë përveç të dhënave prirjeve për humor, duhet të ketë patjetër edhe një zë të bukur. Një zë të mirë, të themi, dhe patjetër absolut veshin e muzikës. E kam pat me shumicë këtë, tani doni më për Belulin. E kam pat me shumicë këtë. Prandaj edhe u fokusova, u përqendrova te parodia dhe këndova vite. Nuk them kur që kam qenë e përsosur në këtë gjë. Po unë më të mirë se vetja, si jam dhe nga Vlora, nuk kam parë ta këndoj në një parodin si që e këndoj unë, në? Them, të vitani, një moment që ti themi dhe ca gjëra drejt që e mori me modesti, sepse kur këndoj parodi, e ndjej që vërtet publiku më do, e ndjej që ja haj zemrën, a? E kupton? Ja haj shpirtin. Kështu që kjo është ajo që mua më ka motivuar, më ka mbajtur fort që ta dua parodin, ta këndoj me gjithë shpirt parodin. Që në Vlorë me Zenepen, që ajo spikati, ajo ngeli dhe sot e kësaj dite mos them që e kërkojnë disa vjet, po 30 vjet un kam mbroj diplomën kur e kam bër. E kërkojnë. Tregon që njerëzit nuk e harrojnë, që e duan dhe jam shumë e lumtur për këtë. Ha? Nuk e di, e kujton? Sa e mirë që je, ti moj Zenepe, zemrën që libar, kafen me samar, do t'a lume, do t'a qaj më mos ubej me rak, vetëm ti ande japsi të kafen me kajmak, veç ti gani mbi furnelë, i jep më shtëpis, nuk të duam buke gjelë, me zet e rakis, hop, sa e mirë që je, dupu. Kam rekullush. Kisha shumë malë nostalgji ta dëgjoja. Karriera juaj artistike ka një gamë të madhe, sikurse dhe shtrirja e saj, si brenda dhe jashtë vendit. Nga publiku diasporës, ku jeni ndjerë më komode, më rehat, se të them si në shpinë tuaj? Atëre, duke qënë se ka shumë vite, që vërtet karriera ime është mbështetur në publikun e diasporës, do të thotë që kudo ku je mes shqiptarëve ke një adrenalin të padiskutueshme. Sa të dalësh në publik, duke filluar tani, kam dhënë shfaqje Australia, Amerike, Hollande, Belgjike, ku të them tjetër, Parise, ku janë vëllezrit, ku janë shqiptarët. Le të jesh me hallin më të madh, me gjendjen shpirtërore zero, me temperaturë 40, ka ardhur ambulanca, më ka marrë direkt mas shfaqjes. Po kur je për para publiku ti ke harruar të gjitha, unë jam kjo, Rita është kjo, që bëhem, sa vjetë që jam, mos ta them se po të trëm të ashi, po më bëhem 20 vjeqe, po ti nuk më kap dot në skenë, do të afiloj, do të ambaroj, nuk e di, do thua shqarë, Rita është kjo, i ku truri Ritës, këtë më bën mua publiku, sidomos, publiku në diasporë, sepse ata kanë një dashuri, kanë një mall të patreguar. Mos shiko tani që është pak kriza, unë shumë shpejt do të nisem, do të flas dhe më vonë për çfaqet që kanë tani, kanë ndryshuar pak, po shpirti dhe qefi nuk njeh kufi. Ah, nuk do të pi 150 apo do pi 10.000 lekta zëm shqiptare. Pa i qefin do t'a bëj deri në një, në maksimum. Ky shqiptari, ne jemi artista gjithë në shpirtë, sidomos, ato që janë jashtë kanë dhe malin, 10 fish malin, 100 fish malin. Dhe kjo të mban gjallë, dhe kjo t'jep dashuri, kjo të motivon. Kështu që ti sa do të më thuash ku je ndjerë më mirë, unë po them ku do ku janë shqiptarët, po me që po flasë për një publik që jeton në Greqi, them që janë të veçantë. Janë të veçantë, ato këndojnë bashkë me ty. Mos them që batuta ti thonë për para se ti thuash ti. Me thonë, në të gjitha mënyrat ata janë, e ndjekin, e duan, e prietojnë, kudo flasë, kudo ku janë shqiptarët, por nuk e di pse kam pak dobësi për publikun, për shqiptarët ta në Greqi. Mendoj shumë të ndjeshëm janë ndaj humorit, aq më tepër mas këngëve, që bëhet nami pastaj mos flasim. Kalojmë pak te jeta juaj private, ju keni një vajzë, Rozën, e cila ka zgjedhur ekranin, a mund të na flisni pak për marrëdhënien tuaja me Rozën? Që të them për Rozën tashi? Një mami që dua që të jetë Roza si dua unë, edhe një Roza që do të jetë si çdo Roza.
Nuk mund të puqemi, nuk mund të puqemi. Sepse un jam rritur nëpër konvikte. Që e vogël kam ikë nga mami, nga prindrit, nga babi në konvikt. Do thotë që jam rritur me ca rregulla strikte, pavarësisht se u bëra artiste. Nuk mund të pranoj un që të dalësh 12 natës nga shtëpia. Që qerozës i duket gjëja më normale. Dhe un jam e tmerruar që në momentin që ato të mami janë mbledh shoqëria në filan vend dhe un them nuk iku Roza nga truta e kokës. Kështu që nuk ka se si un të pranoj shumë gjëra të Rozës. Nuk i pranoj dot. Megjithatë pajtohem sepse kjo ditë erdhi, kjo rinita shijoi jetën e saj me mendjen kokë themi ndaj nga Vlora. Edhe nuk i ndërhyj shumë sepse është e pamundur sa do të ndërhyj, nuk ma var shumë Roza në këtë pikë. Roza thot mami të lutem. Ose kur ishte më e vogël, si tani e shpjegoj, kur është rritur e ka dalë në jetë, punon vete. Po kur i thoja mami me këtë s'më pëlqen të dalësh, thoshte shumë mirë mami, futej në dhomë dhe dilte prapë me atë gjë. A e kupton sepse ajo i pëlqente. Më thënë është një çik një kontradikt midis dy brezave, po që tek e fundit fare mendoj që çdo nën, siç është Rita, duhet ta pranoj, them, sado që unë e vuaj dhe është e vështirë kjo që them, po tek e fundit e pranoj Rozën. Është rebele, është tamam ashtu siç e the, ajo e demonstron edhe në ato emisionet që bën. Po është pjesë e karakterit të saj. Më thonë, unë nuk mund të kërkoj të përsosurën të Roza, siç e shikoj në ëndra unë tjetë Roza. Unë kam investuar një jetë, i dhash një drejtim, u shkollua, doli në jetë tani të punoj dhe të eci vetë me këmbët e saj. Po të më pyesësh do ta doja shumë ndryshe nga ç'është Rozën. Megjithatë, prap jam e lumtur që aktrimin që unë nuk ja ushqeva ose në një lloj mënyre nuk e lash ta vazhdonte, ngula këmbë që ajo mos bënte aktrim, gabimi im i madh në jetë. Ajo në një lloj mënyre po e demonstron tani në ekran, ajo drejton në një televizion shumë prestigjioz. Në një lloj mënyre drejton dhe aktron, dhe veçanta e Rozës është kjo. Dhe aty pastaj më thrasin në për intervista dhe më thonë, bë mama të ngjaj, çfarë thuash për Rozën? Ose e pyesin në Rozën dhe Roza thotë që unë talentin e kam nga Rita. Më thonë, mua, këto gjëra më bëjnë shumë të lumtur. Sa do që kam vujtur me Rozën në periudhën e adoleshencës që është e vështirë për të gjithë prindrit sot, adoleshenca, ta krahasosh me adoleshencën time që zilja nga konvikti me ble një pas pa marr leje te nëndrejtori konviktit. Nuk dilja dot te kobori. Do të thotë që në një lloj mënyre tani çdo gjë është krejt tjetër. Jemi të lumtura ose ne nënat kur shikojmë që fëmijët ton shkollohen dhe ecin si çdo nën, mendoj kjo është lumturia. Tani pres që të bëhem dhe gjyshe në një ditë, inshallah do Zoti që të vendosi për jetën e saj të gjenë një burr, të bëhem gjyshe. Kjo është ëndra ime tani se Roza ekranin ëndrën e saj po e ndjek. Kurse unë si mami Rita atë dua që të gjenë një njerëz të mirë, të ketë një fat të mirë e të bëhem gjyshe që të përkëdhel një beb, të përkëdhel jo ta mbaj. Mos e ngatrojmë, ha? Ta përkëdhel dhe tiki me vrap tiki jo ta mbaj. Unë do unë gjë. Mami Rita do bëj qef, do zbukurohet, do dali, do pi kafe, unë të mbaj jo, e i them Rozës. Kaj do t'a puth edhe mere më shduk. Në regull, sepse prindrit tanë kanë vujtë shumë me fëmi tanë. Prindrit e mi janë lo duke mbajtur nipri dhe mbesat. Buka në bakë mamas time si ka vajtë në njerë. Do të thotë që unë kur kujtoja ta, them jo, ma e pëti marer, ta përkëdhel, ta mbaj një orë, dy orë, jo më shumë. Kështu që mardënja me Rozën, është okej, okay, është e rritur, është e pjekur, mendoj tani, është me këmbë në tokë, në përgjithësi flasim për shumë gjëra, më tregon, ka një gjë të mirë që nuk del kur nga dera, pa thënë mami si duke, mund përkëdhelem shumë nga kjo gjë, se ky brez është i vështirë, del si çdo, ajo e ka bërë dikur, tani mendoj që është me e pjekur, tani thot mami si duke, mami a jam mirë, dhe të njëjtën gjë bëj dhe unë me Rozën, e respektoj duke i thënë mami jam bukur, sot për shembull vura një kapele stil francez, për t'i dhënë klas, prezencës tënde që më pëlqen shumë nga gjithçka që të rrethon, televizionit kujt i përkas, sepse flokët nuk janë aq bukur sa unë ta vlerësoja tamam, përderisa nuk i kisha flokët aq bukur, vura këtë kapelen që të dukemi çik me klas, dukemi çik artiste kështu diva. Ha? Edhe Roza tha, po, mami, shumë bukur. Ja, këto janë gjëra të vogla, po përkëdhelemi neve, mamat, kështu. Me rogën, vjen në shtëpi dhe kur nuk harron të sjellë një gjë, sa do të vogël,
prapun ndjem shumë e lumtur që Roza mendon një ftua. Dhe me një ftua ka ardhë, unë jam lumturuar, sikur më ka sjell gjithë botën. E kupton, një shishe verë. Gjëra të vogla detaj, po që Roza nuk i harron, në? Dhe mua më pëlqen kjo gjë te Roza. Përsa i përket pasaj a perspektivës të artmes, dua që ajo të eci. Ajo adhuron ekranin, është nuk përton, është e palodhur, egoiste në kuptimin e mirë të fjalës, do të arrij atje ku do ajo. Me thënë, ka shumë gjëra që unë i pëlqej tek Roza. Si që thamë, për ato gjërat që thamë që i kaluam, që shumë gjëra nuk i gëlltis dot, ka dhe gjëra shumë të mira që i vlerësoj. Në një lloj mënyre ndje me fatë, më duket vetja si mama e lumtur, ose bëj si kur jam mama e lumtur. Bëj? Jeni mama e lumtur. Her jam, her them, o zot, shmë gjeti mua, o zot, pse nuk vdes. Them dhe kështu gjë. Pastaj them, o zot, falemderit, jeta është kjo, me të ullura, me të ngritura, me zdo kishte kuptim, zdo e vlerësonim të bukurën dhe të mirë, mos ishte kjo. Përdenim të ndani. Po. Mi disë shumë dashurive që ka zonja Rita, përveç Rozës, cila është pika juaj e dobët? Dashuri, po, dashuri, për kësë kam dashuri unë, për komshiete, për komshite, për lokalin e lagjese, për bachet me lule, qa flet. Dashuri, njerëzit i dua shumë, skenën e dua shumë, jetën e dua shumë, kam në një sekret të vogël që s'po ta them, dua dhe në një, ma? Si me ndonë, po duhet të dua një njëri pa tjetër, po kushele gjenë e mirë të bi në tokë, më jam manë, Po që ta dish, si bëj furqa vetes, ta dish që pika i me dobët është që nushi im pëtia, që unë e dua shumë, që të do pa kushte, që më shoqëron në kafe, që eci me të, eci pa fund, kur ndihem mirë, kur ndihem e qetë e shplodhur, nga truri, kam nevoj të heci, të lëviz dhe është pëtia që më shoqëron. Dhe bre mirë që e thes është që nushi im pëtia dashuria shumë speciale imja. Si është një ditë e zakonshme zonja Ritës? Si fillon ajo? Shumë gjumashe fillon dita ime, sidomos kur kam një çfaqe dhe vi nga çfaqja shumë e lodhur, unë dua të flej gjumë, po flej shumë ama në, aj shumë sa çuditesh. E shoqet më presin të pi kafe, në fillim me thoj me një turke në mëngjes, pastaj normal dal një çikë për lagje më shumë çesmend, e kupton ti? Si dukem, kështu me treqik vëmendjen, rregullohem, pispillosem, e ke parasysh? Edhe ndje mirë kur më shikojnë, kur më buzëqeshin, kur më përshëndesin. Janë ca gjëra detaj të vogla, e di sa të lumtur të bëj në këtë moshë, e di sa nevojë që ke. Edhe kështu. Dreka, më pëlqen të gatuaj vetë. Pas ditja kalon, pastaj jo në një bisedë, qoftë për punën, jo një kafe, me Rozën e kështu me radhë. Në ditë është ngarkuar e ngjeshur kur është me tensionin e punës. Pastaj zakonshme nuk është, është e bukur kështu me u dukë, po tempi i brendshëm është kur kam momentin që dojmë para çfaqes, që do pregatitam për çfaqen, që do pregatis materialin e kështu me radhë. Faleminderit të unë. Faleminderit. Atër dashur miq, diku këtu erdhi fundi i emisionit tonë të radhës. Më duhet falenderoj përkthysen nga gjua greke në Shqip, Angela Cula. Atër, të dashur miq, ata të cilët nuk patën mundësin të na ndjekin sot drejt për së drejti, shumë bukur, ata mund të shkojnë në kutinë magjike që unë kam shprehe, atër, në YouTube, të bëjnë një klik dhe nuk do humbin asnjë pjesë të emisionit që tarë në botë. Për gjithë të tjerët, pa kursyer like-et, mund në ndjekin në faqen e Facebook-ut që tarë në botë. Në shkruani në e-mailin ton albania@zungla.gr, në shkruani të dashur të leshikues për problemet tuaja, në shkruani sugjerimet tuaja dhe ne do të trajtojmë në rastin më të parë. Gjej rastin këtu të falenderoj sponsorin ton general, zyrën e kontabilitetit Fakos, pa ndihmën e të cilit kjo emision do të ishte i pamundur. Gjithashtu, një faleminderit shumë i madh shkon dhe për bashkëpunëtorët tan, të cilët kryejnë përkthimet nga gjua shqipe në gjuhën greke, të cilët janë Anisa, Enida, Ervisi, Aliona. Një faleminderit shumë të madh për ta. Mirupafshim, dashur miq, mirutakofshim dhe në ardhshme. Mirupafshim. Mirupafshim.